Paçi, tutto bene, la pace. Të fol italisht, turqisht, arabisht që janë unë. Ta që e du dikonin. Ku e gjetë për ju këtë fore me në unë ja shiva, po të që po dalli jem në që, shi janë unë. Unë e du, kënaqet me burra të fol atë. Pauza pidhe në zë. Si hot jem unë. Keni në matë, që që hot për më zamë ti mua, nuk të vi, për i nati nuk të vi. E kam tjetrën e më të mirë. O po dollë, s'ka, s'di sa mi femna në shkuj, cilën du të marrë. Po ti jesh pjetë nënë, ma ka thonë Zotit e cilën du e marrë. Po bilet të mosha, mos të marrë i kur nënë një atë shifra, të marrë një gru, ma mirë me marrë jo të keqe, po s'ta shi kërkush, s'ta... Si hot je mëne. Gjoj që si kloshori TikTok, daj si pederi, si diku që ma shtë, po jo Rasim Avdylin, o budall. Unë kam shumë të kalu me i shkreti. 100 mashina jem lo, nuk jem si këta pederat, o budall. Unë jem njeri i madh për ty, o budall. Ti s'ki respekt ndaj veti, s'ki respekt ndaj Du warst einkaufen? Ah, Schatzi, steht mir diese Pullover? Ah, Schatzi. Oh, Schatzi im Bëth. Schatzi im Bëth. Kush është Schatz? Kush është Schatzi? Ha? Bei Einkaufen Schatzi gefällt dir? Oh, Schatzi. Kush është Schatzi? Willst du mich verarschen? Aja punon ato. Aja punon aja gruja, adhën ku Ja, po. schön, aber Schatzi hier, Schatzi da. Ciao, bo me ty. Kush Schatzi, po ma was? futi mu, po ta futi edhe në tyje, po të kallzoj se je ma pjedhnon se ti. Hä, was für... Unë kom bo kurgjo hiç. Jo, s'ke bo kur gjish. Ja, e di. Aber Schatzi, Schatzi, du darfst Schatzi machen, ta na Schatzi aje të bo. Veç cigare të pi, cigare të pi me njerëzit, se njerëzit e mira të ki. Po, kom pi një cigare, po, ama kom pi vetën, edhe se dikush është aty, soll ich den wegschmeißen? Sag, nein, halt, largo, 2 Meter Abstand, bitte. Bo që Was dush. ist da, jo? Bo që dush vllon tam lirat, vllo jam është i smut. Ti qia nonën, ty me të marrë njeri, ti ja qi familja simit, po të shë me shti bela më vrati, kusha me myti kona. Me e gëtë qashtu, me bujën qashtu, me këtë tjetër qashtu, të shia nonën, me kulin punës, me kulin punës, Ky bedel, ky budall, ky është një budall. A po këtë që e budallën, a që a budalli e ti? Ma shtrova Une? që tjetër, po. Jo, hallo, bist du, ist das dein Ernst? Unë ku me myt vetën dhe kem të myt edhe ke shkret. Pse ke menon që do të bëhet një ditë mirë ose do të jetoj me ta, unë s'muj me jetu me një gru me katër fëmijë. Ose kam qenë me pas edhe vetë, vetë edhe një fëmijë. Shyqyr Allahi mi ka çu tona, na shta fëmijën e mi s'kum mujt mi këshyre shkreti, s'kum pas mundësi mi ja blet këtë senet. Më ma fal tash Zoti një fëmijë, Allahi më ma çu një gru, ma fal një fëmijë, ma bo një fëmijë, unë e bëj kush e diçka, bile kam kushtet. Më ja blej biciklën, më ja blej fteshat, më ja blej krevetin, më ja blej krejt për para i shkreti s'kum pas. Tash i kam qera miliona, kam pas kam, se kam një fëmijë. Kam boll, kam tëna i kam. Edhe ishte se po s'kam shumë suportues njerëz që më ndihmojnë. Ç'a du muna me bo. Pa që ku t'i jap Zoti tëna tash s'kam një familje të shnosh, se kam një gru të shnosh, se kam një fëmijë, s'kam kërkon një shkreti. Jam fikal vetë veç me Zotin, me Allahin. Zoti s'po t'i dha ka tëna. Allahi s'mi jap tëna. S'ma ka çu Zoti një gru të mirë, një gru të hajrit, ma çu Zoti i fëmijë. Më më largun është ta Zoti për shty njerëzve. Që kjo famë më ka shkatru për zgjalli. Gruja me shtatzon, nervoza, TikToku dhe qiti. E hupa dhe grun, u smuva dhe grun, e smuva vetën, i smuva ketë. Shkatrova jetën tem. S'munon me rru me një gru me katër fëmijë, fëmija e vogël. Zoti mos e bëft hinë gjuna, më dënon Zoti. Se fëmija dojnë unë vetë, unë e du grun tem, unë jem qasi tipi kur dashuronë në grun të tranona, se lo me, se lo më largu për me. Edhe vetë se e marrë me veti, jo se dini, se lo heq, si do heq, po ju, që është ashtu, është një smund, ta shëre me bo ato, më do, pari me. Unë tash fëmija jesi keq, kush do mi këshyr ata fëmijë? Ose kojnë, ata janë fëmijë, ata janë fëmijë. Që tash thirri bobit, veç një minutë, a bën thirri që tash. Ata janë fëmijë. Ata kanë qef me pos lojnat e veta, kanë qef gucën kanë herë, ka ushtime aty, nuk më i durojnë. Ikë mos ma çaloj, se s'du me lu.